Përshëndetje, sot po përgatisim edhe një ëmbëlsirë pa pikë, ti për i mirë e sheshme me banane, me biskota dhe puding. Recita më e sheshme që mundeni me përgatit ju për çdo fest. Fillojmë me recitën. Me rëndësi është që ka për 36 persona. Fillojmë. Në një enë shtojmë 1 litër qumësht. Te qumshti shtojmë 2 lukë të gjelës me sheqer. Mandej marim 250 gram margarin. Qumshtin së bashku me margarinin dhe sheqerin do t'i la që të shkrihen derisa qumshti të filloj të vloj. E derisa kjo të bëhet gati, po vazhdojmë me përgatit biskotat. Në një impak më të madhe, marim biskota. Këto janë biskota që po i përdor për me përgatit recetën. Do me thonë 400 gram një pako, edhe 400 gram një pako tjetër, në total 800 gram biskota. Biskotat po e shikoni se po i ndajmë në pjesë më të vogla kështu si në video. 800 gram biskota i ndajmë kështu. Pas i janë gati, i lajmë anash. Për ta bërë ëmbëlsirën edhe më të sheshme, ne i hedhim banane. 1 kg banane ose përafërsisht 5-6 banane mjaftojnë për me përgatit ëmbëlsirën e sodit. Unë për e përgatis për Bajram, shpresoj që kam ju pëlqy i krejve kjo recet, mund të përgatisni për çdo fest. Është një ëmbëlsirë që shion shumë, e ku ka diçka që nuk shion kur kombinohet edhe me bananet, bananet për vreni që për indojmë në pjesë më të vogla, përgatit në sepse të gjithë do të pëlqejnë. Bananët i kemi gati, tash marim biskotat, edhe të biskotat po e shtojmë qumshtin që është nxehur. Sa po ka vlu, me njëherë ja shtojmë biskotave. Për pos qumshtit, ne do të shtojmë edhe arra. Këtu shtojmë 100 gram arra të bluara. Vazhdojmë i përzim pak. E mandej do të shtojmë edhe bananet, por fillimisht do të përzim qumshtin me biskotat, sepse akoma nuk e ka thithë mirë, pra biskotat akoma nuk e kanë thithur qumshtin. E tash vazhdojmë shtojmë edhe bananet, edhe krejt përbërësit po i përzim mirë me lukë, që të bashkohen mirë, edhe pasi që masën ta kemi gati, ne do të hedhim në një tepsi, kena me përgatit edhe këtë recet. Ja vlen me provu, përgatitet shpejt lejt, dhe që është me rëndësishme nuk pjeket. Tash në tepsi, po e shtrim kështu, duke formuar një shtres. Vazhdojmë me lugë, shtypim e drejtojmë, e pastaj do të lajmë anash. Kështu pra si në video, edhe ju pra me lugë, e shtypim nga pak, e bojmë rafsh, edhe në ndërko po vazhdojmë e përgatit pudingon. Këtu në tenxhere kam 1 litër qumsht, edhe shtojmë sheqerin. Për 1 litër qumsht do të përdorim 8 lukë të gjelës me sheqer. Mundeni edhe më pak, po me këtë sasi bohet ashtu bash e mirë ëmbëlsira. 8 lukë të gjelës me sheqer. Shtojmë 2 pako me puding vanilje, edhe këtu kemi 80 gram puding vanilje. Një pako i ka 40 gram, 2 pako 80 gram. E përzim pudingun mirë, para se ta vendosim në zjarë, e mandej vazhdojmë duke e përzirë vazhdimisht që mos na digjet, vazhdojmë edhe e zim pudingun deri sa të filloj të troshet mirë. Kur fillon me u trosh, janë dalmi temperaturën, edhe vazhdojmë e përzim për 1 deri në 2 minuta. Pudingun të nxejt, siç është, me njëherë e shtojmë tek ëmbëlsira. Dhe kështu edhe pudingu do të jep shije shumë kësaj ëmbëlsire. Vazhdojmë kështu, kryojmë një shtres me puding. Është një nga ëmbëlsirat që ja vlen ta provone. Provone dhe ju e pastaj do të na shkruani në koment. Unë jam e sigurt që kush ka me përgatit,
ka me thonë që vërtet ja vlen të provuhet sepse shumë shije ka. Tash po e shtrim edhe pudingun, edhe do t'a lëm bërësirën që të ftuhet të rësisht për së poku një natë unë e lëm frigorifer ose pas 3-4 ore, pasi të ftuhet do t'a keni gati. Edhe tash pasi që është ftuhur mirë, vazhdojmë ndajmë ëmbëlsirën. Format mund t'i bëni si të doni ju vetë, unë ka vendos me nda kështu edhe besoni që dalin shumë pjesë, sidomos për festën e bajramit. Provone edhe ju këtë recetë, sepse do të ketë për të gjithë. Pra gjësej do të na dalin 36 pjesë për 36 persona. Kjo ishte edhe receta që këshim përgatitur për sot. Unë shpresoj se edhe kjo recetë do ju pëlqej. Të gjithë ju që do ta përgatisni, ju boftë mirë. Kjo është edhe rezultati final i ëmbëlsirës, tepër e mirë edhe e shishme. Mund ta lëni kështu, po nëse doni mund t'i hedhni edhe pak çokoladë mbi. Sipas dëshirës, unë do të përdori çokoladë të gatshme kështu, copëza të vogla, edhe është krejt gati. Tash vetëm mundemi me provu edhe a shijon ose jo. Unë jam e sigurt që të gjithë do ta pëlqejnë këtë recetë. Mirë mbej që i dherën recetën tjetër të radhës, edhe me shumë receta që ndroni me ne, për të mësuar edhe për të përgatitur ëmbëlsirat më të mira për familjen, për mysafër dhe për shoqëri. Mirë mbej që.